Ma gjati do me rështi, ma. Po, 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 mora me gjati, gjati fiton. Nafta është rritur, benzina po, gazi po. Unë nuk e kam në natyrë të shaj, por e kuptojnë vetë ata që e kanë ngritur. Do shkoj të ata njerëz punëtorë që janë atje, të cilët janë më të prekur nga rritja e karburantit. Kështu që do shkoj dhe ti pyes, që e përballojnë dot? Po pa dyshim që e përballojnë, po çfarë thua atje? Hajde këte, hajde! Hajde. Tha të vide unë ti e ti shikoj si punë, i thash jo më mirë më sajde. Si të kam, me shëndet. Shumë të të mëdhaja. Për këtë kam ardhur. Po, me sakrifica, nafta ishte shtrejnë. Jo, mërë burë se e ke psikologjike. Jo, e kam e gjithë vetë, kam zërëzisht. Shuta Rama. Pra nuk është rritur çmimi i naftës, nuk është rritur çmimi i bukës, thë e kam psikologjike. Me 2500 ishte sot nafta, me 2500 kush e merr? Asi bujk nuk e merr dot. Ja ku i ke toka djerr. Ne po punojmë për vetëm për bukën e gojës. A ja del dhe për bukën e gojës? Kur bot? Buk thot. Si do shkoj kjo jeta ton? E vështirë, luftë. Ma vim virusin na sulmoj, se sa të rrim në këtë gjenë. Urdhë? Ulemi. Ulemi kam kryqja. Vazhdo atëherë, punëtor. E tu bash sa nuk. Faleminderit. Ta je mërzitë është ta mbaj kapelen apo ta vësi ty? Veti si unë. E ve unë si ti? Je fantastik. A, unë? Se mos argjon shumë, do ta fikësh apo duhet punoj pompë? Ja, po punon pompa. Trego konkretisht çfarë po bën. Unë po shpërkas ullinjt. Ullinjt e mi. Sa rrenjtë? Tu janë 6 dylim. Janë spanjon, po i shpërkas, plerat oreja, hasni trata, as dap, as i gje, edhe vaj u lirit nuk shkan fare për fshatarin, e shumë i lirë. Tani dhe nafta? Nafta 2500 thash, është katastrofë, turp. Si do bërë? Ne prodhojmë naftë. Jo, më se e ke ide. Jo, se kam ide në una, prodhon naftë, në Shqipëri, kush nuk i jenë, a ishtë, ma të gjati do me rështime, po, mora me të gjati fitonë. Dhe qapa? I bëjt të falë në shumë. Po shumë tha të ajari, dhe nga lushë e dhuj. Po more me gjati fiton dhuj. U jam demokrat. U për këte u të pështes plësisht, u jam demokrat. Dhe qapa? Urdo? Thonë kësu, të parët. E ka parë zoti e kalen të shkurëtër. Po këta të gjatët po në... Ba, këta në... A i thot s'keni pa gja akoma, thot juaj. Që të shojnë me? Që të shojnë ne? Ne po shikojnë me shumë. Që të shikojnë me? Turpi botës. Ma mirë të vi Rusi e Iraku të nasulmojnë të shtetet e tjera, se sa po rrinë më këtë gjene. Ata na duan më shumë se sa kyna. Ma, qinë herë pa mirë, në përbot i ke fëmi tonë. Në përbot janë dhe punojnë për bukuri. Babe nuk vidhote. Edhe të shinë ne në këtë mosh po na mush menjen që nuk zhvotuar. Buk thatë, jam 7 frymë shpi. 7 frim, kam më qunin, kam nusë, më dy kalamaj, kam nanën. Më suan ko se i bejt qefi gjatë. Pa ti bëte, nuk ka qa boj muaj, u fshatar jam. Po bejt ishëm pse e do amat? Ishtë për ndryqim. Ishte? Ishtë për ndryqim. Ka ndryqim i nga peri? A i, dërtashi, pa e spalera të të marikarik, ja tje hyri, tje hoqë të dyrë të bliduraj. U t'i kështë hejtë ma përparaj. Qëpar, u gëzove kur i hoqë aman? Dyrde, për jetë fund ne i boja që ti rëgulloj të ashtë, atë shofim ku të fjallosën brena, ku të përleshën prapë dhe demokratu. Brane kapelja, që në të kërbje kapelja? Po, ku do t'ka shko me e për bukë?
Nga cila zonë je këtu? Zonë Kodrinore, Qafes Janës. Zbehet ati, më tregojnë si të pra... Asi gjoska, vetëm Haribela, e kafsh negra. Ka nikur gjithë, qatarët. Ore dhe kafshët po ikin ka. Po dhe ata po ikin. Në ngordit dhe pullat. Po, po, ata durgjit dhe, aja është tragedive qanda jo. Aja është tragedive qanda jo. Me gruan si e ke marrë dhe një. Shumë mirë, shumë mirë, bashk. Bashk. Bashk, liri demokraci. Vetëm di... Falegjesh! Mos beshim diri demokraci se lodhesh. Aaa! Se jenë socialist jo? Unë jam demokrat. Aaa! Qoj ku dush medjet e mija, unë jam demokrat. Aaa, ke mati e se do ikim... O, bo, bo, iku nafta. Nafta, maroj nafta! O, sa firë! Se rike, se na fike! Zot më kënaqe. Dija. Për te isha kasë është e vështirë. Hajde më tregojnë cikë qëfar bëhet konkretisht. Ja, po s'përkasim. Po s'përkasim e gurth kali, u linjë. Hajde mos e pasaj ishë një cikë shtrejnë t'ju linjë. Kushe shete? 3500 ishë vajti thjeshtë. Kushe ky vaj u lirit me 4000 lekë. Gjënaf. Gjithë të blokure kanë fshatarë. Ju zonë e lushnjës. Qa, ha, qa kemi? Bani ca hile, ju se na i fryni shumë këto... Qime frute, domate, kastravecin, preshin, patligjanin, preshin, që të... Betëm banani nuk prodohëtu, gjdo gje bëhëtu. Po, asha është bani, ma. Po, dy gje, unë për vete jo, unë se njo. Po, bëj jo se s'ka i gje. O, nuk e... Asë kam pa, se njo, treq. Nuk është turë, për e se me lekë, shmo si lomë. Legalizoje e qupe. Po, nuk e lekë, aje legalizove të për gjatët. E të dy jemi të shkurëtër, nuk me e legalizon. Urdo! Maro e gzimo! A e gzimi këtu është në ta? Sa lek mera e gzimi për të spërkatu? Merë 5.000 lek dhjë punë, si e a puna. O, po merë muati se spërkatu. Pa dhe pra nesë, mjep numërë telefonit. Do më japësh 20, ama. 20, e ty ke e qupë, të drejmish, logikshme, natyrshme. A, shtu. Jeni fantastik. Po, po. Jo, jo, edhe unë. A, po ti pa të drejmë, kotere dhe unë Qa të më thrash e një tjetër, përveç ullive, qëfar ban? A si kja, për qatë të poshë, unë grurë, s'ngitëm tokat, nuk milë, urdo! Mori pompa ajer, qupë e! Në do të përmori pompa, mora me qapë! Jo, me jo, se s'ka qitë. Nuk ka marë gzimo! Maroj gzimo! Që më baroj, nafta? Solicioni. Unë jam një YouTube, haberet e fshatit e kam. Të kush kanë... U dhe të bëj një pyetje. Dhe bëj shumë ti. Gruri kur mbillet? Në ndorë, 10 orë. Kur korret? Në qeshorë. Po ministrja qërë ta mbiti sa më shumë grurë ta në... Kur të mbillet grurë të shi? Shkurt? Ua, që ka madha jo, po ta mbillet në bachet veta, ministrja. E, po jo ka për shkollën, e, më suaj ashtu. Agronomin? Më mirë se unë? Po, po... Ndërsa jo ministrja tjetër se i kam ledur të zgjuar i trama, ta me 120 euro tha, ja delë shqiptari në muaj. Me 120 euro? Asjerë. Asjerë me 120 euro. Pra pe ke gabim? Jo, jo, jo. Unë ka punu në Greqi, mire 1.000 euro në mujët. 1.000 euro ka marrë una. Me letra, me dokumente. 1.000 euro, hadër, punëtor. Hadër, pishë ka rëtje. Sleta. Qëfar e rashë që i lachën? Gurkani. Gurkani. Pra pak janë. O, o e shë që e një dhëmë.
Po vjen ky shoku me vjet. A shiko si të ta zë vendin e punës. Po ende. A vazhdo se mi thuke duart. A më sa do po çaj. Ai shpejt si drejt. Po ta jari ke hidhi helmin. E he, vetë he, u ti numra dhe he ka nafën atje. Ku do vesh edhesh? Te karburanti. Do vi dhe unë me ty në pretar. Hajde, hec. Ja këta janë njerëzit e lushnjë spuntorëve shumë të dashur. Jeni apo jo ma? Urdo? Jeni të dashur. Shumë. Vetëm për njës jemi ju. Për qa? Për të gjatët. Jo kur bat me. Po jo për zotë, për kokëtime jo. Kusat u për gjatën unë.